Nie mów bab tak, Zosz! A nie tu, ajde! Opa, pi, opa! Jebi bra! Moski freak, jebi prepara, prepara! Multi back, yo! With this! O papi, o papi! Moski freak, ti i pi pak të lutem? Ja, ti do t'i përsh kësajt vetëm kur t'pushe shiu dhe kur t'i ki balta. Mirë, tani do lushi shik me këtë. Pa ja, unë doa t'i ipi, o pa, doa t'i ipi dhe lutem. Mirë, do t'i ipësh, po vetëm me i kusht. He, papi. Da është bananën që nga dha mami. Ha, mu shke? Nuk ka banane. Nuk ka banane? Jo. Ske për ty makinës, pra. Do t'a banane, do t'a banane. Okej, në regull. Hajde, pra. Ja, t'a pëj papi gati, ty. Si bëm kjo, babi! Hajë që këtu me babi, në dërë pak... Bravo! Po babi, unë të ta bananën, po pasaj të imi makinës! Po po, yulli babi tjeti! O, za e bukur! Në? Ta ka ble babi me e mirë tje! Rosh babi! Tu? Bravo! Në, sa e bukur qështë? Ambaroj babi! Sa i përqen babi të gjyra blu! Ambaroj babi bananja! Po, ja. Ta shi, hajë pak vetë të që ngelli. Se babi... Kur të ambaroj do t'i ipi. Pa, pa tjetër. Se babi të shkoj t'a hedhi këtë të koshi i prerave. Mirë, se ne jemi qytetruar, nuk jemi Meksikan. Faleminderit babi që më rrit me edukat. Hajde zemra babit, kujdesa se do shkelesh njerëzit. A bash. A të mi mi e! Përshëndetje. Operacioni OFL vazhdon me sukses. O babi. Do bësh ai dëm, o çeman. Qetësiu lutem. Bëjmë dije se suksesi sekuestruesi OFL-s vazhdon me vrull të pandalshëm. Sapo është sekuestruar një mjet luksos me tarka Chuchu Bebe. Gjithashtu tezga e yçmetes, e cila shiste majdanos të cilësisë së parë. Është marrë në pyetje bagjanaku i ungjit të thjeshtrit, të kunatit, të mozit të lumes. Paralajmërohen për kontroll dokumentacioni subjektet e mposhtme. Makina e të fortit të gollobordës. Sojournoja e 100 vitrinave. Të paraqitet sa më parë për verifikim e bukura e gjesurit. Si edhe shpallur në kërkim personi dyshim që ka shpikur gjellën me bamje, pasi të gjithë e dim që bamje ta shpifin. Faleminderit. Si se, në emër të ati që është lartë të katë dytë krej ministrit, pu ka pushkatova këtu në vëndë. More, qokë. O babi, unë me racici. Atyri, pusho. Që si. Zemra babi, t'ke babi. O me racici. Shtë të dosh, e? Si. Që si. Shtë me babi. Këtu. Pari më zëtri, pa ish një fmi që apë i bënje. O zotri, o zotri policë, po qa bëri, po shkeli treve një rrimë, pa ishtë një fmimo. A shumia, ja? Po shmimo. Baj, baj, ku i gjeti legët a i që bleu rejnës?
Ma ka bler papi i rencin mua. Po punem në, jemi punë me rrogat tona. Ku i gjeti legët ai që bleu renç? Ja bleu babi, ka babe, s'është vetëm. Ma bleu babi. Ne është mia jot ky. Ku i gjeti legët ti që bleu? Justifikoj pak, pak leta, ku e ke bler? Po punem me bashkë me bashkëshortin tim, ja kemi bler. Kene bashkëshort, eh? Na gjishik letrat, ku ke bler bashkëshort e shpita? Po që të duhet ju më zotri ku e ka marrë bashkëshort, unë kam t'gjëruar. A e ke a justifikon bashkëshort e nga bëjo? Po sigurisht e justifikojmë, më qa bëni kësit? Na justifikosh, kësit do t'ju justifikojmë, ha? Po jemë se s'do s'jelën t'ju bashkëshort në t'u t'a justifikoj? Do e s'jelë është se ne mër t'a ti që është lartë, ka të katë dytë këj ministri. Të pushka këto vaktu. Pjeri me shenë në kohë! Kjo është shkenë! Jo, papi, jo, jo! Po kjo është shkenë! Shken, jo! Po qarë bëni e shkenje drejta, bej! A i di Sander Leshi këto që bëni! Jo, pushaf! I di Sander Leshi! A i di Sander Leshi këto që bëni! I di gjitha Sander Leshi këto! I di gjitha Sander Leshi këto! Quna, mobilizoni! Po vjen ministri, po vjen shefi, Sandrit! Mobilizoni! Shefi Sandri! Po vjen Sandri! Pistoni drejt, shpejt, aty drejt. Filoni ushtrimet. Gati, gati. Po vjen Sandri. Hey! Hey! Të gjithë duart lart. Fal. I të vjen ku i ke bërë të fyzet? I që dorë. Është gabuar, lajmë i rrem. Mendum se ishte Sandri Lej. Sandri më jam. Na falni. Qeka e mirë kjo birra, në silë tjetër t'i qërë. Qeki! Kada, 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 kada!